Temperaturat e ulta, bora dhe ngricat kanë përfshirë gjithë vendin në mëngjesin e së premtes dhe pritet të vijojnë përgjatë gjithë ditës. Zonat më problematike janë ato veriore dhe juglindore, ku reshet e borës nuk kanë pushuar prej ditës së njëjtë, por edhe pjesa tjetër e vendit është përfshirë nga bora. Si pasoj, shumë komuna dhe akse rrugore janë bllokuar. Në qytetin e Durrësit, reshet e borës dhe ngricat kanë krijuar kaos në trafik, duke shkaktuar rrëshqitjen e shumë automjeteve. Rruga Sukth Durrës paraqit probleme në qarkullim, ndërkohë që edhe autostrada që lidh qytetin e Durrës me Tiranën ka vështirë kalimi. Në Korçë, temperaturat kanë arritur deri në minus 19 gradë Celsius në fshatin Sheqeras. Pothuajse të gjitha rrugat e komunave kanë vështirësi shumë të kalimi për shkak të ngricave. Të bllokuar janë komunat Mokër dhe Moglic. Qarkullimi në Qafthan dhe Qafploç bëhet me vështirësi. Në aksin rrugor Elbasan-Tiranë, problematike në qarkullim mbetet qafë Kërraba. Ndërkohë në aksin Librazhë-Peshkopi, qarkullimi edhe pse me zinxhir është mjaft i vështirë. Reshjet e borës kanë sjellë probleme edhe në zonën e Gramshit, ku banorët e katër komunave, Kukur, Lenie, Sul dhe Tunj, janë izoluar tërësisht nga pjesa tjetër e vendit. Ndërkohë në këto komuna është ndërprerë dhe mosimi. Në qytetin e Vlorës problematike mbetet qafa e Llogarasë, e cila përbën një problem të madh për drejtuesit e automjeteve. Në qarkun e Kuksit të bllokuara janë komunat Bushtris dhe Zapot, ndërsa në Tropoj problematike janë komunat Margegaj dhe Lekbibaj. Akset të cilat qarkullohen me vështirësi janë Kukës Krum dhe Kukës Shishtavec. Në Dibër problematike shënohen qafa e Ulcës, qafa e Bualit, ndërsa janë izoluar komunat e Trebishtës, Martaneshi dhe Macukulli. Policia e shtetit ka marrë masa për përforcimin e shërbimeve të policisë rrugore në të gjitha akset nacionale, nisur nga përkeqësimi i situatës së motit, si edhe nga vështirësitë krijuara në qarkullimin e automjeteve, si rezultat i rreshjeve të dëborës dhe akullit.